Ne, shkjo, ne nëzënësit të shkollës muzikës ishim gjithmonë të privuar nga jeta fëminore, sepse para dite ishim në kulturën e përgjithshme, pas ditë shkonim në shtëpi, hanim drekën, kthehemi në shkollë të bënim solfezhin, të bënim të studionim 2 orë në piano ose në instrumenta të tjera. Dhe gjithmonë kishte një mësuese që na shoqëronte edhe në studimet pas dite. Ajo na shpjegonte edhe kur kishim një problem në matematikë, kur kishim një problem në fizikë, ishte shumë e zonja. Dikur kishte qenë dhe kampion në shah, ajo grua madhështore dhe me një pamje shumë madhështore. Më pas u bëm kolege me të dyja mësuesit që përmenda dhe me gjithë mësuesit e shkollës muzikës që për të cilët kam jashtëzakonisht respekt dhe ndoshta Si quaj në nuk fjerë po ti. shkolla, na infrashim duket shkolla Jo, muzikës? shkolla e muzikës quaj Andon Xhoxha, Andon Xhoxha, dikur. a po, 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 Andon fjerë, na Xhoxha dhe më infrashim pas, kur u bë mesme, u quaj Jakov Xhoxha. Sepse nuk ishte një shkollë e kulturës përgjithshme dhe kishte një klasë Po, muzike, atje kishte nxënës të muzikës. Do t'ju tregoj se kjo mësuese, në kohën që ishim kolege, që atëre po e jetoja edhe si kolege, por që nuk munda do të kur t'i thërisja në emër, as asaj dhe një pjesë të madhe të mësuesve, pavarësisht se ishim kolege, sepse shikoja me tjetër sy, me tjetër konsiderat, me tjetër, do më thë nuk e pranoje do të në vetën time që unë tashme isha kolege me mësuesit e mi. Ajo mësues erdhën dy vajza nga Gjirokastra. Shkolla jonë u bë mesme në kohën që u bë mesme Shkolla e Muzikës e Vlorës, Shkolla e Beratit, Shkolla e Gjirokastrës, por erdhën dy vajza nga Gjirokastra të cilat dinin që në Fier ishte një mësuese pianoje shumë e mirë dhe erdhën që të ishin nxënëset saj. Por konviktore natyrisht. Mësuesja doli në një moment të caktuar, doli në pension. Dhe kur doli në pension asaj nuk i lejoi të vinte më në Shkollën e Muzikës të futej, sepse një ish drejtuese e shkollës tonë, që ishte dhe sekretare partije, e quante të jo normale që kjo mësuese me biografi të keqe të vazhdonte mësimin me ata nxënës që kishte bërë kaq vite. Mirë po, ajo kishte merakët të dy vajza, të cilat ishin konviktore. Dhe unë isha një natë dezhur në shkollë, mësuese kuptohet, ishte një kohë kaq e keqe, një shi i fort, një ftohtë i madh. Në arsye shikoj një siluet femre që po afrohet drejt shkollës, thash, nxënës tash në këtë kohë nuk ka kush që kjo që po vjen. Afrohet e dera, shikoj mësuese Maria, pse erdhe, i thash në këtë orë? Dhe shikoj që ajo diçka mbante, më thotë, shikoj Moza dhe Mariana, kështu që quheshin ato dy vajza, janë të smura me temperaturë, ju bëra mësim sot në mëngjes në shpinë e kulturës, thash, sepse në shkollë si ju bëndë, do se si lejoj, ajo i soli deri në vitë të tretë ato, dhe më pas nuk i lejoj të vinde në shkollë, dhe kam sjell një çik çaj, tha, sepse ato nesër kanë saxhon, saxho quaj provimi pianos i semestrit, edhe nuk e di po do munden të paraqiten saxho ashtu siç duhet. Po me atë thjeshtësinë e njeriu të madhështor, nuk di nëse mund të bëhen bashkë ajo madhështia me një me thjeshtësinë. Jo, mund bëhen bashkë, ato janë bashkë Ato gjithmonë, bashkja. kanë po. Vajti, unë vajta në konvikt, unë gjitha lartë, ju qova qajnë me limon, ju kishtë bërë atyre vajzave, dhe iku në të ersirën e natës me një palto gri që kishtë ngritur dhe atë jakën këshu dhe iku në shpinë e saj. Dhe nuk e lejuan të futej më në shkollë të muzikës. Ne kemi vajtu për pensionin e saj duke u futur sheu razin në shdo 10 minuta, gjithë se cila, ne ishë në zënëset e saj dhe kolegët e saj, sepse donim që ta përshëndesnim. Erdi demokracia, ajo u kthye në Hungari, i doli dhe buri nga burgu, bëri një fëmijë tjetër kur i doli buri nga burgu, nuk e bëri gjatë kohës që i shoqi ishte në burg, megjithëse ata kishin 3 ditë Takim. personale, më duket që jetonin atje në burg, por ajo e bëri kur i doli i shoqi nga burgu dhe u kthye në Hungari. Dhe në një moment caktuar në kohën atyre rëmujrave të mëdhaja, kur u thyen xhama e u prishën mure, u bën, u ndodh në Shqipëri. Ndërkohë unë kisha ardhur me pushime nga Greqia, kisha të dy fëmijët atëre, dhe takohemi, na fton një shoqe për drekme që kisha ardhur dhe unë dhe mësuese Maria, dhe shkojmë. Një nga shoqet tona, që ishte mësuese në atëkohë, i thotë, e shikon mësuese, i thotë, mësë fundi dhe ne e fituam demokracinë. Ajo me atë madhështinë, me atë zgjuarsinë, me atë pjekurinë, me atë madhështinë e saj, i bie në supë dhe i thotë, nuk dua ta them emrin asaj shoqes, nuk është e nevojshme, i thotë, jo, më i gjanë,
kjo nuk është demokraci, kjo është anarshi. Sepse ato gjëra që vërë dhe fliste një grua që kishte vuajtur, dhe fliste një grua që gjithmonë ishte aqsa me gisht, ajo gruaja që është me probleme biografie, aq edhe ishte kaq me dignitet ajo grua sa nuk kam parë tjetër në jetën time. Dhe si përfundim, mbaroi ajo drekë e bukur dhe ne heshtëm të gjithë sepse ishte një vërtet e madhe ajo që tha Suse Maria. Ato që ku arritën me kaq shumë mund dhe djersh të prishen. Përse? Ku hyn në punë? Çfarë u fitua me ato 5 tulla që mori gjithsecili, a me xhamat që u thyen dhe që s'i hyn në punë asnjëri jot?